Edhe gjukata e tiranës ka shkarkuar nga detyre e kretare amas e ndira bushatin. Vendimi vjen një muaj e dyjav nga shkarkimi që i bëri nga njëta detyr Komisioni i Medias kretare sa autoritetit të medjave audiovizive dhe që procedurialisht kretari i kuvëndit i Lirë Meta ka nisur procedurat për zjedhjen e kretari të rita amas. Këtë herë, shkarkimi ka ardhur për shkak të mosveprimit të bushatit në cilësin e amas në rastet e konstatuara dhe denoncuara të priratëris televizive. Akuza është përfajsuar nga Prokuroria e rethit ndërsa vendimi është marë të premten nga gjukata e tiranës. Akuza vlerësonte edhe faktin se Bushati vazhdon të të qëndron të në detyr. Në fakt, Komisioni i Ligjeve në datën 14 shkurt kishtë vlerësuar se Bushati qëndron të në detyr pa një mandat të liqëm për 24 shtatorit të dy viteve më parë, pasi u shtron të detyre në kryetares pa qënë antare e ishë këkërëtës për 18 muaj me radhë.